partnerëve që tregoj për detajet për gjitha, ne tash po e shohim një video të shkurt. Në fillim kur kemi nisë me emisionin prej ditës së djeshme, kemi tregu që prej gjitha vendeve kudo ku kemi natyrën e mrekullueshme në Kosovë, mund ta dërgoni edhe video duke tregu kështu sa më tepër promovim për vendin tonë të bukur. E është klubi Malësia, klubi Alpin Malësia, që kësaj ere kanë qenë në Kuqisht dhe na kanë dërguar një video të shkurt prej atje duke na përshëndet edhe duke tregu që kanë qenë në njërin prej shtigjeve të njohura, siç është liçenati atje. E shohim shkurtimisht edhe mandej kthehemi, kemi mundësi edhe pak hapësirë të shkurtër për të bë telefonata se përket pyetjes, sepse po shoh që na kanë marrë disa përgjigje, i lexoj pas pak edhe kështu e mbyllim bashkë emisionin. Por e shohim fillimisht atë video. Mirëmëngjesi për jeta sot prej shtegut liçenatit, një ditë e bukur për hiking edhe dashamirët e natyrës. Ju përshëndesim për grupit Alpin Malësia edhe sa ma shumë natyrë, sa ma shumë mbrojtjet natyrës. Po i lexoj disa përgjigje, ndërkohë linja është e hapur, 383. 48 70 77 70 numri ynë në pyetjen a i ruajmë më shumë traditat në vendin tonë, a i promovojmë ato ma tepër, edhe i bartim tek brezat e rinj, apo e kemi mërgatën tonë që zakonisht e shohim edhe përmes si me thanë, ardhjes të tyre në Kosovë, që çdo herë, në çdo ahenge, në çdo mundësi dhe simbolet të ndryshme kur kemi këtu, gjithmonë janë të apasionuar për t'i ble. Fillimisht veç po lexoj disa prej përgjigjeve që na kanë ardhur. Kemi disa nga to, ndërkohë nëse veç kemi telefonata regjia më tregon. E kemi? Zotin Xhelel po më duket apo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Zoti Xhelel, faleminderit shumë që je bashkë me ne sot si çdo herë tjetër. Pa tjetër urime për emisionin, me të vërtetë është i qilluar edhe ja vlen me pas lloj temash se këto janë aktuale edhe janë shtytje për me promovu edhe kombin, edhe shtetin, edhe kjo është e mirë, kjo tema është. Besoj që edhe diaspora dhe Kosova i ruajnë traditat në mënyra ndryshme, jo domosdoshmërisht dikush ma shumë, po dikush ma pak. Diaspora ka njëherë po mdoket që i ruajnë ma fort, me fanatizëm, them se i ruajnë qëllimisht mas me e ruajnë identitetin e vet, se zakonisht ata janë shoqëri të huaj dhe promovohen pak ma mirë. Ishte kjo shumë një pasqyrë e mirë që e prezentove këtë lahutarën, në të vërtetë ishte një mrekulli. Dashta dhe me të pyta pa të mundësi me ndjek edhe bisedën, po e pas ke pa. Po e pash edhe ishte knasi me pasë zakonisht. Këto janë tralla edhe janë të lahuta e ka shumë zamin e pika, shumë do më thanë. Kjo na ka shërby edhe gjatë betejave ndryshme, gjatë luftës, ka qenë motive edhe për gjithë shka. Shumë e vërtet. E personalisht ju, Zoti Xhelel, tash keni edhe breza të ri, edhe një pambesa, sigurisht, ose edhe familje të gjerë kështu. Sa arrini ndoshta për me au përcjell këtë kulturë që me nërujt atë çka është origjinale jonja? Tham drejtën, këto ma tepër këto tradita inkorporohen gjatë festave, në përdasmë, veshje, tjere, se to janë simboli i prejardhjes. A ka ndryshu ndër vite që sheshe? Me uzbe, po prap në përdarsma këto prap e kanë theksin e veçanta ato përdorën edhe janë simboli i prejardhje, se nëse s'ki tradit, nëse s'ki veshje ose gjuhë ose diçka ndo një lojnë ose diçka atëherë edhe nuk i identitet. Mundohemi, po me gjithat e pak kanë fillu. Kanë fillu muzbe, po me gjithat e ruhen me fanatizëm. Faleminderit shumë, Zoti Xhelel, është shumë kënaqësi që u inkuadrove. Ne çdo herë të presim jo vetëm ty, po çdo shikues që ka qenë i rregullt në Koavizionin, që të bashkëbisedojmë. Kështu është mëngjes, nuk kemi ndonjë temë kështu që i ndjekim ka politika, po tentojmë i ik pak politikës. Neve po na mungon fjalë kryqi më shumë. Fjalë kryqi po është e vërtet, po ndoshta në një të ardhme prapë do të bëjmë diçka të ngjashme. Shumë faleminderit.
urime për këtë vit, inshallah me të mira. Gjithashtu edhe për juve, faleminderit shumë. Në fund fare, po i lexoj edhe disa prej përgjigjeve që na kanë ardhur, duke i falendëruar secilin veç e veç që na keni shkruajt. Kemi edhe nga Mërgimi edhe dikush jeton në Kosovë. Thotë, unë jam vetë në Mërgim, më shumë i mbajmë ne traditat se sa në Kosovë. Në Kosovë kur po vim nuk është masi për para, ka thënë. Pushimin e kryjm edhe më merr malli me pa qoftë edhe një dasmë me tradita. Tash mendimi jam është që në diasporë i ruajmë më shumë se sa në Kosovë, në përgjithësi. Ju përshëndes. Faleminderit shumë. Është edhe një përgjigje tjetër, thotë, jetoj në Kosovë, po shumë shpesh i vizitoj familjarët që i kam jashtë vendit. Nëse flas në aspektin e traditave, e shoh që familjet shqiptare në diasporë i respektojnë më shumë se na. Edhe një përgjigje tjetër. Ju përshëndes, sa i përket pyetjes, na në Kosovë i ruajmë traditat natyrshëm, ato janë pjesë e jetës tonë të përditshme. Gjuhën shqipe e flasim në shtëpi mes vete e me fëmijët tonë, zakonet i jetojmë dhe i festojmë. Krejt këto na bojnë edhe më të fortë që ta kemi një lidhje më të fortë me vendlindjen tonë Kosovën, aq më tepër me rajonin e Dugagjinit, prej nga e kemi edhe preardhjen. Faleminderit shumë. Këto pyetje që ne i bëjmë, ju përgjigjet mund t'i shkruani pra tek numri në Viber, ndërkaq tek portali kua.net. Përpiqemi që si paralajmërim për ditët e ardhshme t'ju njoftojmë aty se çka do të kemi, kë do të kemi mysafir, jeni të lirë për çdo koment, përgjigje, pyetje që e keni ose edhe thjesht me u inkuadru. Ndonjëherë do të kemi edhe këngëtar këtu në studio, do të kemi artistë që janë të rinj, po pse jo, me qenë se na vinë me kitar, me violin, me instrumente të ndryshme, bëni kërkesat e juaja edhe e plotësojmë nga kjo studio. Shumë faleminderit që na keni ndjekur edhe sot. Prej orës 9:10 deri në orën 10, ju pres ditën e nesërme. Ju mos harroni me na ndjek edhe në TikTok, e kemi Jeta Sot tashmë, një platformë e re që po e përdorim, ka jehon tepër të madhe, kështu që çdo sekuencë do ta ndajmë aty, edhe në Instagram e çdo ku tjetër jeni në kontakt bashkë me ne. Faleminderit Amari Center për veshjen time dhe unë ju përshëndes juve, paqeni ditë sa më të mbar.